Me ditën e sot me këshili bashkë e akdurës, zhvillojnë bledhje në radhës të mundësuar në përmjet mjetëve të komunikimit elektronik. Filimisht në rendin e ditës ishim parashikuar 10 projekt vendime, dërsa mbromjen e së martës ushtuan edhe 2 të tjerë. Këshilltarët që morën pjesë në mbledhje miratuan të 12 pikat e paracitura të cilat ishin. 1. lista e familjeve përfituese të ndimës ekonomike nga fondi kushtëzuar për blok ndimën ekonomike dheri në 6% dhe fondi nga të ardhurat e bashkis për muajnë shtator. Dë, Regulorja për mardhonje të kshilit bashkjak me publikun dhe media. 3. Vimi procedurave të prishis të detyruar të katër beneseve private të ndodhura në njësin administrative nëmër 5, durës, të gjitha prom private, në zbatim të ekspertizave të seluara të artuar nga Instituti i Indurtimi Tiran. 4. Lista e familjeve përfituese të subvencionimit të qërast të mbetura të pas treja si pasoj e shëmbje së banesave të tyra. 5. Disa ndryshime në vendimin e kshilit bashkjak nëmër 627 për miratimin e bugjetit të bashkjiz durës për vitin 2020, si dhe projekt bugjetin a fatmesem të bashkjiz durës për vitet 2020-2022. Prishën e dëtyruar të godinës një katë që i përket kopshit kuqok që mban numërin 10 të listës e transferimit dhe të godinës një katë që i përket kopshit me vendodhje në fshatin rad që mban numërin 13 të listës, transferi... të listës e transferimit njësi administrative manës dhe miratimin për heqen nga kontabiliteti dhe lista përa prake e këtyre pronave. 7. Prisha detyruar e ndërtesës e administratës të njësisë administrative ka tundë diri bashkia durës, përshkak se është dëmtuar nga fatkecia naturore datës 26 në torë 2019, dhe heqen nga lista veçanë të pronave të palua që publike dhe kontabiliteti. 8. Prisha detyruar e ndërtesës e administratës të njësisë administrative ishëm, Bashkia Durës, për shkak se është dëmtuar nga fatkeqësia natyrore datës 26 nëntor 2019 dhe heqje nga lista e veçantë të pronave të paluajtshme publike dhe kontabiliteti. 9 Prisha detyruar e godinës një katë që, që i përket shkollës të vjetër në ndjeqare Rizar Shera Rad në si administrative manës dhe heqën nga kontabiliteti në lista para prake e pronave të godinës. 10. Një shtes në vendimin e kshilit bashkjak nëmër 468 për sistemimin e taksave dhe tarifave vendore në qytetin e durësit të ndryshuar. Një mbëdhjet. Ndryshimi listave emrore të familjeve përfituese të grantit për rekonstruksionin ose riparimin e banesave të dëmtuara si pasoj e të shkaktuara nga fatkecia naturore tërmetit të datës 26 në torë 2019, për shkak të ndryshimit të kategorisë të domit të shkaktuar. Dhe 12 dhënë janë ndihmës financiare sipas listës së gjashtë me subjektet përfitues të programit të grantit për rikonstruksion ose riparimin e banesave të dëmtuara si pasojë e domeve të shkaktuara nga fatkeqësia natyrore tërmetit të datës 26 nëntor 2019.